Atëherë ne po vazhdojmë gjurmimin e kontakteve, gjurmimin e personave pozitiv, kontakteve të tyre, gjurmimin se si po zbatohet vet izolimi dhe vet karantina, në mënyrë që gjithë këtë periudhë e cila përkon me masat e distancimit social, të shfrytëzojmë sa më mirë në mënyrë që të ulim peshën e këtij infeksioni në vendin tonë. Në 24 orët e fundit janë testuar 42 persona të dyshuar, të cilët kanë patur shenja të lehta apo diçka më të rënda të sëmundjes, dhe të cilët janë identifikuar në të gjithë vendin. Për këtyre personave janë identifikuar vetëm 4 raste të reja, të cilat kanë rezultuar pozitiv për COVID-19. Nga rastet e konfirmuara deri tani, Tirana paraqet numrin më të madh të rasteve, me 38 raste, e pasuar nga Fieri me 6 raste, dhe më pas Durrësi me 5 raste, Lushnja me 2 raste, Elbasani me 2 raste dhe Rrogozhina me 2 raste. Të gjitha këto raste kanë pasur kontaktet e tyre, të cilat janë gjurmuar, të cilat janë vetë izoluar ose vetë karantinuar në bazë të rezultatit të testimit, dhe të cilat po monitorohen. Në spitalin infektiv ndodhen të shtruar 25 raste, të cilat paraqiten nga qytetet që unë përmenda. Nga këto 25 raste, vetëm 3 raste janë në kujdesin intensiv, pra kanë nevojë për kujdes më të specializuar reanimator. Pas hetimit të holësishëm në spitalin Shefqet Ndroqi, të kryer nga Instituti i Shëndetit Publik, në lidhje me personelin shëndetësor i cili ka qenë në kontakt me këtë pacient, u identifikuan dhe 2 raste të tjera në këtë personel. Nga hetimi i kryer dhe testimi i 89 personave që paraqiten si personel shëndetësor në këtë spital, kanë rezultuar 8 mjek dhe infermier të infektuar me COVID-19, ku pjesa më e madhe e tyre janë asimptomatik për momentin. Të gjithë këta persone janë vetë karantinuar dhe po ndiqen. Ky spital do të kthehet në një spital i cili do të shërbej sëmundjes COVID-19 për të lehtësuar edhe fluksin në spitalin infektiv. Dhe është një nga masat që Ministria e Shëndetësisë po merë për të zëvendësuar edhe këtë personel me 2200 vullnetarët të cilët janë paraqitur. Ajo që ka unë duhet të them, është një apel për të gjithë mjekët pneumologë, apo dhe infeksionist, dhe të gjithë mjekët e tjerë, të cilët shërbejnë në të gjithë vendin, që të kenë kujdes dhe të zbatojnë me rigorozitet të gjitha masat e kujdesit të parandalimit të infeksionit. Mjekët pneumologë duhet të konsiderojnë të gjitha rastet të cilat paraqesin simptomatik dhe shenja klinike të ngjashme me COVID-19, ti konsiderojnë si kur janë COVID-19 në lidhje me masat e parandalimit të infekcionit. Pra, masat e parandalimit të infekcionit në personelin shëndetësor është një element thelbësor i cili duhet ndjekur me rigorozitet nga çdo mjek, pavarësisht nga masat që po merë Ministria e Shëndetësisë. Në lidhje me testimet, duhet të them që gjitha rastet e testuara ka qenë rastet të dyshuara. Ajo që ka ne po bëjmë është që ne po përpiqemi që të ndërpresim zinxhirin e infekcionit, duke gjurmuar çdo rast dhe duke gjurmuar për më tepër çdo kontakt të tij, dhe duke u përpjekur për të testuar të gjitha këto kontakte dhe sidomos ato kontakte të cilat mund të na kthehen në raste. Ajo çka neve na do na lehtësojnë në të ardhmen, siç e thash dhe më përpara duke shfrytzuar këtë periudhë, është sa të aftë do të jemi ne për të thyer këtë zinxhir të transmetimit të infeksionit midis rasteve dhe kontakteve të tyre, në mënyrë që përveç radhës së parë të kontakteve mos kemi kontakte të tjera të radhës dytë, të radhës tretë apo të katërt të infektuar. Pra këtu po përqendrohet e gjithë puna jon, që është puna e të gjithë shërbimit epidemiologjik, shërbimit smundjeve infektive dhe gjithë armatës së mjekve në të gjithë vendin. Gjithashtu,
është shumë e rëndësishme që të vazhdohet të telefonohet në numrin 127 në mënyrë që qendra shëndetësore dhe spitalet të mos mbigarkohen. Çdo mbigarkesë e tyre do të sjellë një lloj përkeqësimi të situatës. Prandaj është shumë e rëndësishme. Pavarësisht nga masat e distancimit social, pavarësisht nga puna që po bëhet në teren, nga epidemiologët, në lidhje me thyrjen apo ndërprerjen e zinxhirit të infeksionit, ajo çka është e rëndësishme është përgjegjshmëria vetjake e çdo individi i cili duhet të qëndrojë në shtëpi. Dhe sidomos ata që kanë qoftë edhe shenjë më të lehtë respiratore. Vetëm kjo do të na bëjë që neve më në fund të çlirohemi nga ky infeksion i cili është i rrezikshëm për vendin dhe për gjithë planetin tonë.